Përpara përpilimit të programit qeverisës dhe planit të punës, duhet zgjedhur presidenti i ri i vendit. Kështu kryeministri i Kosovës Albin Kurti ju përgjigj kritikave të opozitës në seancën e radhës, ku u formuan komisionet parlamentare. Ai madje nuk përjashtoi mundësinë e shkuarjes në zgjedhje të parakoshme, në rast se dështon përmbyllja e hapit të tretë të konstituimit të institucioneve. Andaj konsiderojmë që është e udhës që ta kemi zgjedhjen e presidentes dhe më pastaj edhe programin qeverisës dhe planin e punës. Opozita këmbgulli në paraqitje në një vizioni për adresimin e problemeve të qytetarëve. Po kërkojmë që edhe nëse nuk keni program fare, të paktën ta keni një lloj vizioni të përgjithshëm. Të na sillni në këtë guvern qoftë edhe si ide për debatuar për rimëkëmbjen ekonomike, për punësim, për sigurinë sociale, për kushtet për investime. Sepse të gjitha këto që janë kaq emergjente e kaq të rëndësishme për shtetarët, fatkeqësisht nuk po duken të jenë as emergjente e as të rëndësishme për kryeministrin dhe qeverinë tonë. Ndërsa kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj kërkoi nga qeveria të bëjë hapa konkret për të penguar rritjen e çmimit të energjisë elektrike.